Të lutëm. Do të bëjmë pak tipo bën kundërshti sepse Lutëm. Shiko, goditjen sistemit zgjedhor në Shqipëri ja ka bërë marrëveshja e 2008-s. Fiks. Ndryshimi kushtetues. Dhe nuk kemi pse ta lëm as Erlam Hillit, as Trive, as Treve. Të lutëm, lutëm shumë. Një, e dyta. E dyta. Ajo që ka nxitur kriminalitetin ndaj zgjedhjeve dhe e ka bërë me parcela pushteti. Një, e dyta. Zgjedhjet e 2021-shit, të lutëm, 2021-shit, opozita, përveç reformës territoriale që u masakruar në formën më bajate, si e leta bënde vetë një po pikërish, pa këtu të dajë, po këto e kanë sjellë kriminalitetin në Shqipëri, krimet zgjedhore, lutëm, praktisja e parlamentit i krijoi mundësi partisë shtetë të bëjnë ndryshime kushtetuese me një opozitë të sajuar, edhe këto nuk e... Pra fej, opozita i ka fajë. E vjetër dhe e re, kjo ka qenë opozita... Të lutëm gjitha bashkë, një minutë. Të lutëm të amaroj, vllaj dashur, ti mos u përfshin nga ethet e kandidimit për qytetar. E kuptoj. Unë jam për atë. Sa të ndihmën me në votë. Me pem, unë po një se kam komunitet të madhë, si një bërë. E dyta. Lënja lirë e gjithë pushtetit, gjithë që lizet pushtetit vendor, përsëri e opozita. Po kjo opozita nuk ka pas vetëm dritë, ka pas edhe burrat e vjetër, ka pas edhe burrat e mosteqe. Të lutëm një sekondë, ta mbaroj vëlla, se unë nuk kam ethe, por nuk du të themi 30 vjetit, jo se mu më prek dikun, sepse se mu... Unë va kam thënë edhe të vjetërve dhe trive, edhe të djathëve dhe të bajtëve. Unë ju kom ra me shkelë. Ja kam fillu në 2012 dhe s'jam bishë më parë. Të lutëm, të lutëm ta mbaroj dhe... S'kam nevojnë të mbaroj dhe... Se fjalia e fundit. Fjalia e fundit, po për shikusit... Po mi pra më rego, po s'kam nevojnë të më për këtë se s'jam unë në këtë punë. Po mi më unë ta përdora për humor, ta një ti... Ma, rego, tjetër histori, dërri. Po unë ta përdora për humor, ta shi përfshin nga jetët e kandidimit dhe... E përdora me humor, ta dërëm... Edhe ne e kemi një peshë të përgjegjësisë për shkurjen në drejtimin e gabuar të